prej 2 vitesh. Do ishte e mirë të qëndron të hapej, të rikonstruktoj mbas dëmeve që mësojnë nga përmbytjet për qytetarët, për vizitorët, si thua. Po është gjë normale, përderisa kjo objekt kulti i shërben të gjithëve, arsyeja për të mbyllur nuk e gjim dot ne, sepse këto shoqatat nuk duhet ta lënë. Edhe populli nuk ka kujt i thot, pse se hapni. Nuk është mirë që mbyllen. Faleminderit. Për besimtarët dhe për turistët. Për të gjithë. Kur themi besimtarët jemi ne që rrim këtu, që duhet të vinë ata që e kanë të nevojshme. Dërsa turisti erdhi dhe iku i bën përshtypje pse është mbyllur. Pra i shtojnë vetë si minus. Gjithë të mirë. Që nga përmbytjet e vitit kaluar, do ishte e mirë të ishte rekonstruktuar, të hapej, se ka dhe vizitor. Po, mirë ishte, të hapej. Qa themi? Ka besimtarë që vënë falen në xhami? Po karë si s'ka plot ka, i ka zëndit. Për të hapur, Do ishte mirë se qëllimi edukativ ka xhamia. Por ato nuk i di më tutë. ka edhe të huaj vizitor që vinë. Ka vizitor plot, po neve nuk i dallojmë dot vizitor se ata vetëm na gjua i dallojmë. Se kështu janë transformuar komplet nga neve e në veshje në. Dhe edhe dera e xhamisë mbyllur ka 2 vite po thjesht avash avash. Po nuk e di, u kam parë që pastrojnë të vëndi këtu, heqin ato. Nuk e di pse. Që në 2024 që U përmbyt. U përmbyt. Nuk e di, po besoj ta kellë pa pastruar aty brenda, jetë pastruar patjetër. është pastruar, po Është nuk pastruar. është hapur. Mund jetë problem fondesh. Kjo është. Faleminderit.